Me profesion skulptor, mjeshtër i gurit, Banori Durrësit prej 25 vjetësh, i ardhur në qytetin bregdetar nga Laçi në vitin 1990, quhet Jonus Selimi, 63 vjeç, dhe ka punuar prej vitesh në shkollën 9 vjeçare Marie Kaçolini si mësues vizatimi. I pranishëm çdo ditë në qendër të shëtitores Taulantia, ku me duart e tij ofron skica të çastit për kalimtarët në këtë shëtitore, për të nxjerrë diçka më shumë dhe përballuar jetesën. Tani un këtu skicoj skica çasti, vin njerëzit me shumë pasion, kanë një për fëmijë e skicoj, ato e marrin dhe fëmia kur të rritet dikur do të më bekoj shpirtin dhe mua, domethënë pas vdekjes. Skicat janë gjëra që bëhen në çast direkt. Marr një pagesë të vogël, sigurisht, kjo është sa për të mbijetuar. Mesatarisht, sa kohë ju merr një skicë? Një skicë mua më merr 15 deri 20 minuta, më shumë jo. Porositit ju presin këtu apo mbas një shëtitje? Ndalojnë vetë dhe sigurisht ndalojnë më shumë turistat se sa vendasit. Vendasit unë nuk i ofendoj, por duke ato kanë dëshirë për të skicuar, por jeta që jetojmë nuk kanë buxhet për të bërë një skicë. Sa kushton një skicë nga... Skicë kushton 700 lekë të reja, unë i kom bërë do më tha një qmim shumë simbolik, ja shtetit bëjnë deri në 2000 euro. A justifikon daljen tuaj këtu, le ta themi nga pikpamja financiare dhe shpërblimit? Drite, në periudhën e verës kam skicuar, por tani që është periudhë e dimrit, njerëzit nuk para afrohen, vetëm më përshëndesin, duke më thënë o profesor Jonuzi, puna mbarë, largohen, dhe kështu më japin një kurajo që unë të dalë për ditë. Sigurisht, ka raste që brenda muajt mund të fitoj 2000 lekë të vjetra. Ka raste verës që mund të fitojsh. Unë përsëri nuk e prish as buzëqeshjen, as dëshirën për t'i pritur njerëzit. E kupton? Mua më pëlqen ajri, deti, natyra. Faleminderit. Ju falenderoj edhe ju si stafin drejtues të Adrianetit. Nga duart e tij, mjeshtri i gurit Jonus Selimi ka nxjerr rreth 1200 punime, bocete në skulptur, një pjesë e mirë të cilave kushtuar heronjve dhe figurave të shquara të këtij kombi.